mendimi dhe fatlumi, andiqni. Mishë dashur, dishoj të ngusht, njëri i planifikon të gjërat dhe i bën të mirë, i mendon të mirë dhe tek atëherë realizonte. Përderisa tjetri ishte ai i cili ja lente më shumë të fatit në dorë apo zotit në dorë. Kështu që të ditë ju iki autobuzi dhe duheshte që të arrinë në një pik të caktuar. Mirë po, ja, autobuzi nuk ishte matë. Unë isë në drugës në këmë, po ecin derisa u shtyjë nata dhe vendosën që të pushojnë dikundi. Përderisa mendimi u mendua dhe tha, unë dhe të pushoj afër një drurit dhe do largohem prej rrugës kryesore. Fatlumi tha, unë dhe të shtrihem midis rrugës dhe dhe të presë që dikush të vitë, të ndaloj të kam të mija dhe të namarë ndoshta me vete. Mendimi i thot, djali mirë, në shpecit fuqishme që ka i dhe të bëjë dëmë, andaj ecë me mua dhe kujtoj pak. Përderi sa vazhdon Fatlumi të qëndroj në mendimin e ti dhe ushtri në mes të rrugës. Pas një kohë po vjen një automobil në shpeci të caktuar dhe nuk arriti të ndaloj për para këmbëve të Fatlumit. Dhe kështu që u dash që të lakoj timonin e ti dhe u tërhoq dhe shkoj afër drurit ku flente mendimi dhe mua të e goditi, kurse Fatlumi mbet pa u goditur. U lëndua rëndë dhe unë gritën të ditë duke thënë, ti më shkaktove mua këtë dëm, e tjetëri po e thëtë jo, ti më shkaktove mua këtë dëm. Si dhe që tjetë, Fatlumi tha, mendim i dashur, është mirë që ti kujtojsh gjërat, por një pjesë të tyre leja dhe Zotit në dorë, sa i ka në dorë. Të gjithve ata të cilët e kanë nisur këtë ditë të sodit, me të mirë, është mirë të analizoni punë të juaja të veproni si mbas punëve dhe planifikimeve që i keni bërë, por dinja si një pjesë e madhe e gjërave i takon Zotit në dorë. Lenja Zotit në dorë dhe mbështet ju atij dhe thuaj Elhamdulillah. Ju dëshiroj një ditë mbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.